Rastësi apo tendencioze, Beatrix Ramosej dhe Bora Zemani publikojnë këngën e re në të njëjtën orë. Beatrix Ramosej nuk ka nguruar të publikoj këngë pas daljes nga Big Brother VIP Albania, ndonë se u rikthye me faj, vetëm pak më parë ka njoftuar se do të publikoj këngën e radhës, Asun si ti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por nuk mbaron këtu. Në të njëjtën orë, Bora Zemani do të publikoj këngën e saj të parë, Nuk jam si ti. Bora ka patur zë dhe ka konkuruar në Top Fest, por duket se dedikimet e Donaldit e kanë bërë të futet seriozisht muzikës. Edhe Beatrix dhe Bora i drejtohen ati, e po tani, ne tek Donaldi na shkon mendja direkt. Se çdo të ndodh, le ta presim ta shohim. Thank you.